Nain Bajramin nga Aleanca për Shqiptarët, pjesë e frontit europian, ka bërë thirrje opozitës shqiptare të refuzojnë thirrjen e Mickovskit dhe të tërhiqen nga skenaret e rrezikshme antishqiptare dhe antiperëndimore. Ditë më parë, të gjithë ishim dëshmitar të thirrjeve të Kristijan Mickovskit për unifikim të blokut nacionalist Maqedonas kundër shqiptarëve në njësinë e tre zgjedhore dhe në mbar vendin. Të trishtuar nga mbështetja masive dhe historike që populli i dha mbrëmë frontit europian në sheshin e Shkupit, Mickovski sot i bëri thirrje opozitës shqiptare që të shpalos koalicionin e fshehtë dhe të bashkohen kundër shqiptarëve. Thirrjes tonë për distancim nga deklaratat e blokut VMRO, Levica dhe Znam, opozita shqiptare nuk ju përgjigj, por zgjodhi të heshtë duke konfirmuar kështu të gjitha konstatimet tona. Mbrëmë Mickovski konfirmoi edhe skenarin për përçarjen e aleancës për shqiptarët, për tentimin për ta shuar aleancën. Por të gjithë bashkë e morëm përgjigjen nga mira anëtarë e simpatizantë tanë. Opozitës shqiptare i bëjmë thirrje sa nuk është vonë, që të bëhen të guximshëm dhe sot të dalin publikisht të refuzojnë thirrjen e Mickovskit dhe të tërhiqen nga skenaret e rrezikshme antishqiptare dhe antiperëndimore. Edhe nëse jeni të kapur, të shantazhuar e të kushtëzuar nga Mickovski dhe qarqe tjera antishqiptare, ju sigurojmë se do t'ju mbrojmë dhe shpëtojmë. Vetëm mos pranoni të shisni interesin kombëtar dhe t'i shërbeni VMRO-s, Mickovskit, Moskës dhe Putinit.